Komisari Evropian për Fqinësi dhe Zgjerim Johannes Hahn ka thënë sot në Shkup se asnjë vend i Ballkanit Perëndimor nuk do të antarësohet në Bashkimin Evropian derisa nuk garanton liri të plotë të mediave dhe pavarësi në punën e gazetarëve. Nëse nuk përmbushen reformat për media të parashikuara në kapitujt 23 dhe 24, ekziston mundësia që të stopohet procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian, deklaroi Komisari Evropian. Hahn tha se dhuna ndaj gazetarëve në vendet e Ballkanit Perëndimor nuk është evituar, përkundrazi sipas tij ajo është rritur. Mëtej gjatë fjalimit të tij ai bëri thirrje për mekanizmat e drejtësisë të bëjnë më shumë për këtë gjë. Liria e medias nuk mund të ekzistojë pa një gjyqësor të pavarur, ka theksuar Hahn. Këto elemente ai tha sot gjatë hapjes së konferencës së Ditët e Medias së Bashkimit Evropian Ballkani Perëndimor. Hahn kërkoi që mediat në Ballkanin Perëndimor të ndihmohen me mbështetje financiare dhe tha se për lirinë e mediave dhe mbrojtjen e gazetarëve nuk janë të mjaftueshme vetëm ligjet, por edhe gjyqësori efikas dhe i pavarur që garanton zbatimin e këtyre ligjeve. Strategjia e Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor ka krijuar dinamik të re në perspektivën evropiane të rajonit dhe procesi i zgjerimit ka marrë një vrull të ri pozitiv. Por ky fatkeqësisht nuk është rasti edhe te liria e medjave, tha Hahn. Ai po ashtu tha se mediat mund të kontribuojnë pajtimit në Ballkanin Perëndimor, duke ju kundërvën stereotipeve dhe polarizimeve. Duke folur për pozitën ekonomike të medjave, Hahn theksoi nevojën që mediat në Ballkanin Perëndimor të kenë mbështetje konkrete financiare. Kryeministri Zoran Zaev, duke u përgjigjur në pyetjen e gazetarëve në konferencën kushtuar lirisë së medjave në rajon, tha se nuk ka dëshmi për ndikim rusë në Maqedoni, nuk kam dëshmi për ndikimin rusë këtu. Federata Ruse është mike e Republikës së Maqedonisë dhe nuk ka asgjë kundër integrimit të Maqedonisë në Bashkimin Evropian, por hapur është kundër NATO-s dhe këtë e tregojnë shumë qartë. Ne po përpiqemi të sqarojmë se për ne nuk ekziston alternativë përveç integrimit të tërësishëm në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Duam të ndërtojmë miqësi me të gjitha vendet dhe me Federatën Ruse. Kështu që besoj se tërë ajo që paraqet sqarim të miqësisë në Maqedoni, do ta kuptojnë edhe miqtë nga Rusia, sepse qytetarët tanë do të mbeten në këtë përcaktim, tha kryeministri i cili merr pjesë në konferencën Ditët e Medjave, Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor. Zaev theksoi se është i njoftuar me informacionet për rrjetet e profileve të cilët përhapin lajme të reme në rrjetet sociale dhe mediat tradicionale dhe tha se shpreson që do të mund t'i mësojmë holësit, por ai nuk ka identifikuar vende të cilat përhapin lajme të reme. Kryeministri e përsëriti mbështetjen e tij për vetë rregullim të medjave. Jam i thari vetë rregullimit sepse gazetarët dhe punonjësit mediatik e din më mirë se si ta bëjnë këtë, ndërsa ne si politikanë dhe qeveri jemi këtu vetëm ta mbështesim në mënyrën në të cilën mendojnë se kjo është më e mira, tha kryeministri duke treguar mbështetje për shoqatën e gazetarëve të Maqedonisë dhe për Këshillin e Etikës së Mediave dhe tërë ato që e zhvillojnë si politika të tyre këtu në Maqedoni që ti kundërshtojnë lajmet e reme, por edhe të gjithë dukurive devijuese në gazetari, tha Zaev.